që kjo majorancë brënda 18 muajve të paguante 750 milion euro që i la borç firmave të ndryshme në Shqipëri. Mendoni për i qast votus të PS-s dhe të LSI-s. Në qofë se kjo qeveri nuk do të kishte këtë borç të brëndshëm, jo të jashtëm, dhe ta shlyente për 18 muaj, mendoni se që mund të bësh me 750 milion euro rrugë, shkolla, spitale, infrastruktur, kanale kulluse, vaditse, etjera, etjera. Kjo është arsyeja që unë thash, na ka rënë pjesa më e vështirë. Prandaj, miqtë dashur, çdo të njëjtë dhe çdo ditë javës, në këto ditë fushatës, do të dëgjoni shumë gjëra. Do të dëgjoni shumë gjëra. Dhe apeli që unë u bëj në Lushnjë, kundështarëve të mi politik, tanëve politikë është. Ne nuk jemi për debatuar me publicistët. Ne jemi për debatuar me politikanët, kundështarë kthej unë i politikës. Ne nuk jemi për debatuar me polemistët. Ne jemi për debatuar me vizionarët. Kthej unë i qovë se kini vizion për reformat Shqipëri. Ne nuk jemi për të debatuar dhe për të mundur me inaqorët, si që bëjë kundështarët tanë politikë. Ne jemi për të balafaquar me ata që janë konstruktiv, me ata që janë lojal. Këtë kërkon bashkimi evropian në klasa politike shqiptare.